Sot do flasim vetëm Anajdi, ne tjerët vetëm do të dëgjojmë. Ne që s'kemi fituar, do vetëm do të dëgjojmë. Do të dëgjojmë. Tani, miqtë e mi. Kanë kalu 72 orë, po themi? Apo ja. Rreth 72 orë nga. Ta zëm se kanë kaluar 72. Ta zëm se kanë kaluar se për ata që janë aty brenda 72 orë janë si me qenë 3 javë. E kupton se është pak më ndryshe kalon koha atje. Dhe kemi parë vetëm një prime. Prime tjetër është nesër. Tani ne do diskutojmë këtu se ç'a mund ndodhi nesër, ç'a ka ndodhur këtë ditë, si i keni parë ju këto banorë, si i kam parë dhe unë, do them edhe unë fëmijët. S'ke ku shko. Nuk kam ku shkon, po i tham. Dhe pastaj secili ka ato idetë veta se si do shoh. Ta fillojmë me Brunon? Anajt vetë e ka. Unë interesant duket. Me thënë drejtën nuk është që kam ndjeni dinamik të fortë se kush do ta marrë shtëpinë përpara ose kush do ta drejtoj. Gara ka filluar te meshkujt këtë vit, ndryshe nga vitin e kaluar që ishte te femrat. Domethënë femrat ishin pak më garuse. Këtë vit janë çunat dhe burrat. Se çunat le të themi diku që mosha mesatare 40-45 duhet jetë këtë vit, kam vështirën te çunat. Jo, mund të është marrë. Unë njëherë kam mendim komplet kundër nga ty Anajt. Si jemi fare në mosha ime. Dhe pastaj tjerët janë poshtë. Pse si e ke ti? Unë e kam shumë ndryshe. Para njerëz më duket fare interesante, to be honest, mendoj që është i kast shumë i çuditshëm dhe nuk duket si Big Brother i lëm pas dore dhe minutë fundit këto pranun po i fusim si i pa organizuar për mendimin tim dhe kasti ka qenë super zhgënjus. Jo a janë VIP apo s'janë VIP, se nuk ka rëndësi kjo gjë. Flas për gjithë kompleksitetin e karaktereve që prisja një gjë që të ishte edhe më shumë në rritje. E shoh potencialin te gocat, nduket gocat shumë preta që kanë hyrë. Meshkujt nduken një përpiqet me bëj çik humor burgu, një përpiqet me vazhdu gjasma të TikTokut, po s'ka lidhje fare me televizionin. Ndërkohë kam një gjë shumë interesante që kam nuhatur, ky Seno kopion shumë Jul Dedën, pse? Po e shija pse? Ja tash jo e argumentoj unë. Sepse me Vrenozin, ai Vrenozin duket si Gazi me Julin, Seno me Vrenozin. Zuar. Më duket si se kam bë dhe Pirunin tu. Më duket si Gazi me Julin që ai Seno tregu shumë inteligjent, ky do me bë gallat dhe un po rri këtu po e dirigjoj. Dhe kam përshtypjen që po bën gjuhën e dur dhe ai s'po e ndjen. Falenderoj, po ta marrë analizën se do të më marrësh me komplimenta se po të kundërshtoj, po unë këtë e brega. Dhe gocat duken të preta. Tani, kur ka qenë Deda, më i mirë le të themi për të kopjuar. Unë mendoj që kopion Dedën, apo bën mirë apo jo, nuk e di se ajo i përket publikut, nuk përket mua. Kur ka qenë Deda, unë e kam thënë Deda do bëj grup, Egla nuk bën dot grup dhe i rri një analize psikologjike që nisem. E shoh shumë të vështirë këto që janë deri tani të kenë aftësi për të bërë një grup. Miri, me gjithë respektin për West Side Family dhe gjithë nostalgjin që kemi për këngët, bën një humor burgu që për mua nuk është fare interesant dhe shumë i sforcuar. Kristi është në një tentativ prap po të dëshpëruar që hajt tani të bëjmë grup se filloi Big Brother dhe këta nuk po japin kohë vetes të kuptojnë kush janë, me kë kanë mendime të njëjta, kush është më i fortë që të mund të grupohen. Por me sa shoh unë, lider potencial është shumë e rrallë dhe e shoh shumë të vështirë tani në këtë fazë, në këto lojtarë që janë, që të kenë ndjekës. Pra secili është në ajër, nuk shoh një lider, që thua ky është lideri që siç i merrte Juli si me të qeshur, jo se s'është grup se ne bëjmë gallat, por rreshtoi 10 veta. Pra i mashtronte edhe grupin, i thoshte ky unë sjeni ke grupi im ju. Ne thjesht po rrim mirë se ne kënaqemi bashk. Ndërkohë ai ishte grupi i Julit, edhe dije që ishte grupi i Julit se bënte çfarë thoshte Juli. Nëse Juli fishkëllente, mblidheshin të gjithë. Dhe këto nuk e shoh fare, këta po përpiqen të imitojnë një model që e kanë parë në televizion, ama nuk e din ku kanë hyrë, nuk e din as me kë kanë hyrë dhe po nxitojnë të mbajnë shënimet që kanë marrë nga lojrat e tjera, ti vjen në zbatim. Dhe po humbet nocioni i surprizës së bigut që ka për ne si publik, se ne duam të shikojmë karaktere të reja. Ne duam të shikojmë se si reagojnë njerëzit. Dhe kjo është një gjë aq e sforcuar, më duket mua si vjet. Sa, por mos të hyj pastaj analizës opinionistëve se e kam thënë në Instagramin tim. Shikoj, jam shumë dakord me ty që vajzat janë çik më aktive se sa meshkujt, edhe nuk jam dakord fare me Anajtin, sepse meshkujt ka drejt ajo që kanë hyrë pak si me laps në dorë. Po. Mirë, po vajzat e kanë lënë pak të rrjedh këtë gjën, edhe vjet për mendimin tim vajzat kanë qenë më aktive, edhe vjet. Po edhe si vjet
e shikoj që thashun kanë qenë. Po, e shikoj që vajzat e ty janë pak më të vërteta në ato 2-3 situata të vogla, po themi që kanë bërë. Edhe mos haro, mençuria është e heshtja, mençuria është të studios, pastaj të reagosh, jo të bësh kot gaga. Është shumë rëndësishme që ti të prezantohesh një herë te publiku, sepse këtu kemi të bëjmë me një spektakël jashtëzakonisht të parë, kuptoni, shumë të ndjekur. Po them mijëra miliona vetë që mund ta ndjekin këtë moment dhe jo të gjithë i njohin të gjithë aty brenda. Dhe ti ke nevojë se s'bën me njoft Irinën, më valla, me njoft Bruno, me njoft Julin, me njoft Vanajtin. Ata nuk njohin asnjëri tjetrin. Dhe bravo, dhe kur si njohin, ata s'njohin asnjëri tjetrin. Si mundet ti të shkosh aty ti thush atij tjetrit, do bëjmë grup ne bashk, me kë është kjo, me kë është ky, si mund ti besosh ti atij pa e njoft? Po kjo është një individ, nuk është se janë të gjithë ashtu. Po këtë individ po them unë, sepse disa individ, ja një sekond, tash ky individ duket tamam si çdo të eshë kur ka hy me laps dorë. Çka kanë bërë tjerët? Kanë bërë grup, hajde bëjmë grup. Po ti s'mund të bësh grup të jo organik. Pra, nuk mund të bësh një grup të një çarçaf ta qepësh me 5 zi, nuk bën, du ta qepësh me Juli, më shumë se me laps në dorë, do thoya kanë hyrë si fansa të Bigut. Pra, kanë pas secili ka qenë çmendurisht i marrë pas një njeriu dhe shkon me imitua të loj, po ti duhet ta lësh sepse shumë vetë aty nuk e kanë kuptuar që janë në Big Brother VIP, nuk po ja pranojnë dot as vetes që arritën të hyjnë në Big Brother VIP. Dhe po veprojnë si fansa të Top Channel-it dhe të Big Brother. Tani edhe një herë, kurse Seno dhe Iliri i kanë pa disa herë duke bisedu me njëri tjetrin. Juli dhe Gazi leje se e kanë pagëzuar. Është çik më organike ajo sepse flasin me njëri tjetrin, tregojnë ca batutat shkojnë me njëri tjetrin. Shumë rrallë, pra nuk kanë biseduar ata me kë mund të jetë ky, me kë mund të jetë ajo. Si t'ja bëjmë që ta thresim. Nga kjo përfiton Seno, jo Iliri. Unë mendoj që nuk e dim ne ti Ina. Unë sa pash Ilirin dhe pash që thoshin që jo mund të eci ky do ta pëlqej populli se nga që s'ka lek se kështu. Unë mendoj që Iliri është fut për të bërë kurban, pra është një personazh i pamenaxhueshëm me shpresën që mund të shpërthej nga momenti në moment për një përjashtim. Dhe parashikimi im i parë është ky, që Iliri do përjashtohet për dhunë ose për gjuhë banale nga Big Brotheri. Kam thënë, qose i zbi pre e emocionet veta i dhe në final. Është e pamundur, ti e ke bërë vetë atë. Të gjithë personat që në duke nga jashtë janë fut për të bërë kurban, ecin shumë mirë sepse ndonjëherë kurbani i produksionit është viktima e publikut dhe publiku dashurohet me viktimën. Unë mendoj që është futur për kurban, mendoj. Në këtë dyshe që ju po e flisni është më shumë i mbrojtur nga publiku i Liri se sa Seno. Se është më njohur. Ato se di. Është shumë herët me fol për publik. Jo deri tani po kuptoj në këto pak orë që ka nisur Big Brother, pra publiku është i drejtuar më shumë drejt Ilirit, i cili po themi është në rolin e Gazit, siç e përshkruani. Unë mendoj që është autentik, nuk është në rolin e Gazit ai. Unë ashtu e mendoj, ajo është mendimi i Inës. Që presupozohet që nesër në momentin e parë që hyn shtëpia Gerta dikush do bëj shok dikë, është si në klasë, si në shkollë, si kudo. Po bashkëtojnë njerëz. Po të diskutojmë grup skematik. Por ideja është që ato kanë kaluar jo vetëm në grup, ato kanë kaluar përtej, sepse un po dëgjoja Mirin i cili ishte duke bërë planet për finale. Domethënë, asaj vajzës që ai flinte në krevat, se un me emrat këtë vit i kam shumë problem të mbaj mend, sepse vërtet nuk i njoh të gjithë, shumë pak personazhe njoh aty brenda. Dhe ishte duke bërë plane se jo vetëm këta të dy që nuk e diskutonin që do ishin vetë ata, pra një lloj arrogance mendoj në mënyrën e të shprehur dhe planet që ato po bënin, por po inskenonin edhe kë do merrin ato në finale. Pra do merrte Loren, që për mua Lorea është një ndër vajzat më të mira brenda shtëpisë. Me aq sa e kam parë këto ditë, po jo po flas me aq sa kam parë deri sot. Kanë nevojë të prezantohen akoma më tepër ata. Edhe me njëri tjetrin po edhe me neve. Kuptoj që nuk ka atë protagonizmin e shtuar Lorea, meqense është një ndër, po themi, për mua është një ndër më të njohurat brenda vajzave aty. Ose ndoshta ka pak më tepër karrierë ndër vajzat që janë brenda shtëpisë deri tani. Unë vetmja gjë ajo më duket shumë e këmbë në tokë për qëndrimin që ka mbajtur këto 2 ditë. Sa i takon pra. E vetmja gjë që nuansun është që Miri po ka tendencën që të bëhet personazh negativ, pra antipatik dhe do ta ndihmoj ai shumë atë Kristin, sepse duke u përpjekur ti gjithkohës të bësh batut me dhunë, sepse një njeri që është ka humor, një njeri që bën batutë dhe na vjen me qesh, nuk ka nevojë të themi ne, e di sa humor kam unë,
sa unë bëj vetëm dhe ka një tendencë do patjetër të bëj vetëm batuta. Jo, Miri, ashtu është edhe bajame, dole qiqër, kikirik, whatever. Ka për ta ndihmuar aq shumë atë kush kapet me Mirin në këtë pikë, i bën një nder të madh vetës viktimizimin në publik. Dhe ka për të hecë dhe ka për ta dashur publiku vetëm sepse Miri ka hyrë Miri është më i njohur big po te West Side Family ka qenë më pak i njohur nga tani. Më në hije. Atë që është. Unë thash, ai ka qenë, ai dukeshin në pamje të parë sigurisht më, si thosh, më low profile i grupit atje dhe shumë djalë mirë, tani ne themi si interpretohet si karakter tek po ta njohësh nga jashtë Mirin, do e kuptosh që Miri është brenda llojit të vetë të njoh askënd nga jashtë. Unë jam këtu për të bërë një analizë lloj të ftohtë. Pra nëse ne do themi unë këtë kam shok dhe po e mbroj, kjo s'ka kuptim ky podcasti, bid jemi gjithë mashtruesa. Ina të bëj një pyetje rreth kësaj qëndrimit që mbajti Miri kur ishte në shtrat për gjumë me Selin, i tha një deklaratë që ti do vish me mua në finale, por nuk do vish me mua vetëm nëse lëviz nga ky krevat. Si edhe ja si i tha? Pra nëse lëviz nga krevati nuk do vish me mua, nuk do vish. Po pse kush i përcakton finalistët? Miri. Po pse më nuk i përcakton askush finalistë, përcakton publiku, po si që unë se do isha në vendin e Mirë dhe do thosha kam një partner jashtë, edhe pse do më detyronte ta zëm Big Brother, do isha gati të vuaja penalitetin e Big Brother ose të flija në divan. Dhe të pranoja që të flija me një mashkull në krevat. Pra duket që Miri e ka marrë lojën shumë seriozisht, po të gjitha këto, jo gjithmonë kur ti e merr lojën shumë seriozisht bëhesh i preferuar publikut. Rrezikon që të jesh më pak i preferuar publikut dhe automatikisht del në vend të dytë dhe kurrë në vend të parë. Domethënë është dhe ky risku tjetër sepse mund ta shtysh ti dhe finalen, si gjithmonë hyn në finale është personazhi super simpatik dhe personazhi super antipatik. E kam të së dyshin tim. Ta bëm gati. Ja kam këtu. Faleminderit. Duhet me të mbyll gojen më ina, e kupton çfarë po ndodh. Kjo nuk është Najdit, e le beqara Najdin. Najdit është beqara. S'është kërkesë për etje, po është kërkesë me të mbyll gojen. Bruna më dha. Unë s'flas më e kryva, vazhdo. Jo, unë e kisha për të gjithë, po flisje ti para me edhe tu drejtova aty që të ndaloje që të bënim një pyetje për të gjithë ne. Okej. Sa analiza psikologjike mbaron. Unë mendoj se ky muhabeti finale që tash është muhabet kot. Është muhabet që as vet Miri nuk e beson. Ato janë shumë të nxituar. Dhe jo, seriozisht sepse kjo është tamam, o vlla, tamam. Këta kanë parë 4 Big Brother dhe ndonjë gjë kanë marrë nga të tjerët dhe e marrin me vete dhe thotë çfarë do diskutojmë për finalen. Po orientime do kesh. Edhe ne kemi diskutuar finalen, kena bërë këto batuta, do vish me mund finale o të marrë të heq. Po e kemi diskutuar mas një 2 muajve. Po. Mas një 2 muajve e bën si lojë këtë. Forma që ai zgjedh që ta filloj Big Brotherin, le të themi si një lojtar arrogant. Pra ai është i sigurt që shkon vetë në finale si fillim. Që këtu është arrogant. Arrogant, patjetër se nëse ti mund të jetë nëse ti thua që un jam tani në statusin që mirë që pas kam shkuar vetë finale. Po marr të tjerë. Do marr me vete. Është arrogancë për te delirante gati. Për te fuqisë lojtarit, se i bi që ti nga krau tjetër po nxirr ke fiasko dhe produksionin. Se i merr ke tim finale me vete. Plus kësaj, unë mendoj që shikon atë potencial që ka shtëpia dhe në bazë atij potenciali ai analizon ai ska parazysh se Miri kur e bën finale. Ti ke shumë drejt që e mendon këtë, po unë mendoj se Miri nuk e ka menu fare këtë gjë. Që më nxjerr fiasko po ai thjesht e ka si dëgjuar këtë, dhe thot i pari që duhet shkojnë finale, që duhet ta them që do shkojnë finale jam unë, do ta them unë një herë si edhe ju të tjerë do të kuptoni se s'ka njeri që ma kundërshtonte. Është duke vënë veton mbi personalitetin e vet. Por un kam këtu tash dalim në një tipologji krejt tjetër, në një situatë krejt tjetër. Kam pash një dialog të thuja të Kristit me atë vajzën Gjodin. Dhe përpara se të ndodhte ky dialog, ishte dialog i Kristit me Mirin, që kishin muhabetin e liderit. Pra unë s'bëja si punë sepse s'kemi lider, i thoshte Kristi. E kupton apo jo? E thoshte Miri, po ne bëjmë punë pa lider, po i ndajmë me mirë kuptim. Ama ndërkohë i ndau Miri. Po, pastaj i tha që kur të kemi lider, të më japi punën atje. Dhe Mali e kuptoi. Ju afru Kristit i tha, ti tha, ka shumë e do këtë liderin në burr, tha. Sa e përmend her pas here, edhe i tha ky nuk e du. Ndërkohë me Xhodin i tha, a mendon ti tha që mund zgjidhem ndonjëherë lider unë tha? Edhe nga shtëpia, edhe nga publiku. Pra, mor mik, ky njeri e kërkon liderin me dhunë. Dhe mirë po leadershipi nuk blihet, e kupton? Leadershipi o e ke ose ke, valla. Nuk mundesh ti thosh tjerëve, a do mbani çik lider ju mu? Jo, nuk bëhesh dot lider kështu.
Se shiko, në atë shtëpi do të bie rradha të bëhesh lider, se nuk ka shans mos bëhesh. Patjetër. Si të gjithë. Për rrethana të ndryshme, do shtypesh butonin, do fitosh një lojë, nuk e di, do bëhesh lider. Por çështja është me të konsideruar të tjerët lider ty dhe jo ta kërkosh ti këtë vet. Edhe çështja e finalistit e njëjta gjë është. Që të tjerët të konsiderojnë finalist. Pra, po të pyesësh dikë tjetër, ke mendon si finalist, pas janë 1 muaj, 2 muajve, duhet të konsiderojnë të tjerët, jo ta thosh ti vetë, shikoj unë jam finalist, që ditë. Është pak lojë psikologjike ose e stimulon publikun, duke thënë unë do jem finalist, që dhe publiku të fillojë ta mendojë këtë si gjë. Jo, mendoj që kjo është bumerang në publik dhe s'më duket krisi që sugjestion është kjo psikologjike, po që e po mund të jetë bumerang, mund të jetë kjo, janë të dyja. Mua më duket miri që kërkon të bëhet lider me zor, se i ndante punët kur ja refuzon Kristi që dukshëm. Unë thash miri po e bën një nder shumë të madh Kristi. Po pse ja refuzon për shkak? Pse duhet ja refuzoj? Ai po bëni punë, ai po bëni ndarje. Se aty ata kanë hyrë për të garuar që në fillim. Dhe nëse ai e ha atë bajame për ta thënë kështu dhe ndjek rregullat e mirit, i bi që ai e ka pranuar mirin si lider. Pra ai po bën luftën e vet dhe unë e respektoj këtë gjë. Ka ndodhur diçka në lidhje me punët e shtëpisë, sepse Sabina për shembull sot, nuk e di sa e keni ndjekur pjesën që po bënte punët e shtëpisë. Jo, ne nuk është e ndjekim tërë ditën, po. Se kemi dhe punë, na e shpjego. Prandaj po të pyet. Po nuk e di sa keni ndjekur. Sikur na çojnë në mësim, e keni ndjekur se s'po flisni mirë. Edhe në moment që po bënte punët e shtëpisë Sabina, i vetëm miri afër dhe i thot nuk është puna jote kjo lere dhe i thot dikush duhet ta bëj, thot Sabina, edhe unë normalisht do e bëj se s'mund të ha në këtë lloj ambienti që është pis. E miri tha se në moment që ti bën punët në mëngjes del në prime në dark, do me thënë punët që bënda ja krahasoj me sikur donte dilte në prime, kurse gocës që kishte në shtrat, si quhet ja rrova tani. Selinës i tha lum ajo familje që të ka ty dhe ai burr që do të marri sepse po bën punë të shtëpisë. Domethënë ka dy standarde kur vjen puna te gocat që do të mbaj afër vetes dhe ato që i shikon si rrezik në këtë rast Sabinën, edhe do që ti demaskoj sikur e bën sa për show punën. Ama unë mendoj që s'po tregohet as inteligjent me gocat që po kërkon ta afroj, se po kërkon ta afroj goca që janë. Unë do i heq për vetes, më thon pse si hiqni këto syze, unë do i heq. Kush ta hapse? Po thon njerëzit tu pse si hiqni syze, do i heq. Se janë Enzo Attini është përgjigja. Po më i vumë Enzo Attini tash po heq. Unë nuk po heq se të gjithë ju po shkëlqeni me këto syze dhe po më vergojnë. Mua pëlqen të mbaj syze. Por mos ti Enzo Attini do t'i heq. Po bra. Po ne kemi Enzo Attini edhe në shtëpi edhe në makinë, po t'i heqim një herë për publikun. Se na thon. Sot i mash në gjumë. Po. Kujtoj se i mbajmë për snobizëm syzet. Jo, i mbajmë se kemi sponsor. Por na shkojnë. Shisi është ideja, këto teoritë që banorët vinë Big Brother me ca kalkulime nga jashtë, që unë nëse bëj këtë dalë në prime, ose nëse marrë këtë grupin mesën mirë, janë teori që unë s'doja kisha këshilluar asnjërin nga lojtarëve që do marrin guximin që ty brenda asaj shtëpi. Po kjo është e vërtet. Sepse është go with the flow, Big Brother. Si më thënë, ti nuk mund të bësh dot për llogaritje, që thosh nëse bëj këtë do më nxjerrë këtu. Se gjithë për llogaritjet e tuaja ka një njerëz, fal. Janë ja 5-6 njerëz të dhoma rrëfimit që mendojnë gjatë gjithë kohës se si të t'i prishin. Dhe ashtu duhet të jetë, se ky është një eksperiment social. Patjetër. Nëse ti do ecësh me teorinë që unë po hyra duke bë këtë, do më nxjerrin prime dark se për ta kap kurrat e prime-in. Nëse hyn me idenë që do bëj zhurmë që të ntrasin dom të rrëfimit, ka raste që mund të lejnë edhe i javë pa thirr fare. E ti dukohet çka kanë gjithë atyre që hyjnë dalin vetëm mos po më thrasin. Ndërkohë ti ke hy vetë ke krujt si më thon me sistemin. Më kupton se sistemi do ta japi mundësinë që të bëj të kuptosh që nuk je ti që e komandon shtëpinë e Big Brother. Okej, ti je lojtari më i mirë, ti mund të jesh protagonisti më i mirë i shfaqjes, ti mund të marrësh gjithë publikun nga mbrapa, ti mund të bësh njerëz që ta votojnë shumë, ato votime mund të kthehen shumë lekë dhe në një formë apo në një tjetër produksioni do të përkëdheli nëse je një gjest dhe hidhesh nga muri ose nëse je dikush tjetër dhe një egla dhe i derdh gotën dhe mund të bëjnë sikur ta shu dhe del pastaj që s'është ashtu por është kështu, po jo të t'japin frenat e dorës që ti ta komandosh gjithë gjën. Më kupton? Kështu që me këto kalkulime që un po hyj, po bëra këtë do më nxjerrin aty, nëse bëj këtë do më nxjerrin këtu, është e kot, ai është një show, është një spektakël që forcën e ka tek le të themi te paparashikimi. Bravo, te sa i paparashikueshëm mund të jesh ti për publikun. Absolutisht produksioni është krejt i paparashikueshëm. Dhe asnjëherë nuk të del ajo që unë kam provuar edhe vetë sa herë që kena menduar në herë që mund dalë një gjë, s'ka dalë asnjëherë ajo gjë sepse
por shenjën e parë dha që natën e parë, kupton? I mori Iliri ato dhe i vuri gjithë nëpër krevate dhe pastaj i tha atij, shiko, veri ti tash se patjetër se pranë Big Brother është i paparashikueshëm. Problemi është se si ti përshtatesh tash në këtë paparashikueshmëri, e kupton? Sepse ti nuk mund ta kesh lojën tënde në dorë. Domthon, ti ke tëndën, po prap ke të bësh me 100%. Jo 100%, s'ke shans. Gjithë planet që ti ke i zbaton. Pranë syet me plane Gerda dhe prandaj ku para se me hyj një herë nuk duhet me hyj në Instagramet e atyre që mund të jenë brenda, se është skandaloze ajo gjë. Janë tipat që për shkakun pyet unë kam ta. Po bravo, çka ka ky, çka ka ajo, ç'a ti them, ç'a ti bëj. Disa nga ato lojtarët para se me hyj mrena. Kupton edhe pyetjet ishin që po kush do hyj tjetër. Thonë po mirë valla, po ç'a duhet ty kush do hyj tjetër? Skepse ta dish. Ti do prezantohesh me tjetrin aty. Ai që pyet ashtu s'është lider, si puna atyre që pyet sa lekë. Jo, ai ka frikë ndërkohë se ti. Jo, ai që pyet ka frikë absolutisht, se do me ditë sa ushtri ka kundërshtari para se të shkojnë në betejë. Po ti se di asnjëherë. Ai do me ditë nëse ka 20 veta ti shkojnë 25. Jo, kam përshtypjen se pyesin edhe për të marrë informacion që t'ia përdorin aty brenda shtëpisë. Po kjo është frikë pra. Po ndonjëherë kjo është ikë edhe me dy presa, se kur përdor informacionin nga jashtë brenda shtëpisë, i cili është parë që është përdorur rëndom në gjithë Big Brotherat, domethënë dhe mua gjëja që nuk më pëlqen shumë brenda asaj shtëpie është që nuk maten me personin dhe me lojën që ai zhvillon aty, por merren me informacione nga jashtë. Por Stine shumë i qetë, siç e thash edhe herën e parë. Stine nuk është natyrë, si thua, protagonisti që mund të marri atë grupin me vete ose të shkojnë afër atij. Nuk ma jep këtë lloj lideri. Atë që kanë frikun te Stine kanë frikë sepse ai duke dashur me rrit disa parametra të vetat në raport me të mënyrën se si është rritur dhe se si ka jetuar deri me shoqërinë e shumë e rradh. Mundet të ruhet jashtëzakonisht tepër në shtëpi që mos të dalë jashtë tyre kornizave të veta. Tani ajo shtëpi atje ti duhet të jesh siç nuk je në rrugë, pra, siç nuk je në tavolina, po flas, jo në rrugë. Siç aty duhet të jesh siç je në shtëpi. Ta zëm se ke marrë këto shokët e shoqet dhe jeni me i shtëpi dhe ashtu duhet të jesh. Mirë po, kam përshtypjen që Stine do t'i ruhet kësaj gjës dhe kjo mund ta penalizoj pak. Është djalë shumë i drejtë, është djalë shumë korrekt, nuk si më thon nuk të bjen qaf, me sa paktën më sa e njoh, nuk të bjen qaf kot, nuk të bjen qaf për hir të kapjes Prime-it. Nuk e bën këtë, nuk ka për ta bos një herë dhe këtu do jemi, por kjo gjë base mund ta penalizoj në vëmendje, e kupton, sepse tash këta tani për fillim është në rregull. Shpikin situata dhe nga hiçi. Tani për fillim po është në rregull dhe krijon shumë empati në publik me këtë lloj sjellje. Se ai po këndon me Ilirin në mëngjes për shembull. Çfarë është se në vazhdim shtëpia kërkon gjithmonë që të aktivizohesh, të dalësh mbi të tjerë, sepse nëse nuk aktivizohesh, të dalojnë të kontuarit, atëherë dhe qëndron akoma si personi që ke qenë në fillim fare. Këndojnë vetëm këngëtar. Ti humbet aty sepse edhe vet publiku kërkon diçka më tepër. Pra aty duhet të ndryshosh, po themi, karakterin, situatat e tua, të nxjerrësh të gjitha anët e tua, të mira, të këqija, që publiku të mësohet me një gjë të re nga ty. Nëse publiku në ti nuk e ushqen me pjesët e tua të karakterit dhe duke qëndruar në mënyrë linare, siç është Stine deri tani, ndoshta ai është karakteri i tij, pse ajo shtëpi të nxjerr jashtë. Ndoshta ai është karakteri i tij. Mund të dhe zgjuar komplet se s'ka filluar loja, çfarë bëj Stine? Po pra është ditë e tretë. Shiko, e keni parë pjesën që me Mirin e ka pasur një diskutim dhe i ka thënë Miri, a do jemi ne lider diçka e tillë, kupton? Pati përplasje me Mir. Pati përplasje dhe treguan që ata aty duan që të zënë vend që të bëhen lidera të dy grupimeve të ndryshme, e kupton? Edhe normalisht këtë potencial që Miri ja vë dhe në dukje Stines, dashje pa dashje është plus për Stine në këtë rast. Sepse cilëson kundërshtar. Është një dyshje që janë larguar, unë kam parë larguar Mirin dhe Stinën. Të cilët në fillim po patjetër. Po jo më se kanë të dy janë protagonistë me ato të vetën. Kështu që nuk ka si trina afër njëri tjetrit. Po veç para se të filloni mund e shoh që Stina mund të ketë grup rastësor, vetëm për këtë faktin që mund ndihen mirë, mund të rrim bashkë dhe do ta marrë Stinja atë pa dashje lider. S'është grup pastaj. Kjo është keq për vota, do t'i ketë Stinja vota. Për çfarë? Për mos ta nominuar. Ska lidhje ose nominimet bëjnë më të fortë për atë punë. Nuk është se ka ndonjë problem për nuk mund të bësh grup thjesht për mos nominimet, për lider, për Deta kam përshtypjen nëse do hyjë edhe në Big Brother do ishte shumë lojtar më i rrezikshëm se herën e parë. Jo, ka mësuar nga gjë. Nuk e di ma ju asy, ja. Ja, nuk duhet mata i mua.
O detë duhet mandaj mua. Varet nga kushtet. Tash shpejt gjojë. Sidomos ta që thonë që nuk do hy përsëri ose nuk do Ta hyn nga 4 herë. Deta ja them një lapsus. Nuk më kujtoj për Qamet kush kishte fitu vjet Gjesier s'kalonte s'kishte shans të ekzistonte në psikikën time që kishte qenë, jo që kishte fituar. Kurse ke biku jot, gjithmonë kam dyshim a e fitove ti apo a e fitoi Egla, si publik flas. Kështu që ti e ke qartë bikun tënd. Ti e publiku, s'un kam qenë mren. I harroj pra. Edhe un publik jam, po Egla e fitoi. Kështu që nuk e di, s'kam ndonjë tendencë për më hy prap, po Çfarë mendoni për flirtimet e para që ndodhen në shtëpinë e Big Brother? Ato I shikon vetëm ti. Jo, këta e kanë evidentuar se kishte shumë komente. E ke fjalën për Kristin dhe atë gazetarin? Pra. Ishte një deklaratë e çuditshme në fakt edhe është diskutuar në publik. Kristi më ka edhe një herë. Si ka emrin ai gazetar Aruni? Ati po mendon që lidhja e parë do jetë një djalë me djalë. Kështu po mendon ti? Nuk di nëse kjo deklaratë është për si një copës le të themi të lojës së tyre apo është një deklaratë e vërtet që ai ja ka shprehur mos i trego kaq hapur që jemi me mua. Kaq hapur lidhjen tonë, domethënë. Lidhjen tonë në lojë po. Po në lojë, më pse bëni homofob, mo ç'a jeni kështu. Unë se kisha për kush e shpreu? Kush e shpreu homofobin? Kush u bën? Kush shpreu njëri? Lojë, juve thoni ishte një. E keni bërë si shprehje këtë. Çdo gjë që unë nuk e kisha fare për këtë pjesë e kishte lidhje është patjetër seksuale. Se tregohesh homofob. Kush po e thon? Platonike është ka mënyra plot. Shiko, kjo është një gjë, një sekond. Kjo është një gjë e pazakon në publik, edhe nëse ne na bën përshtypje, nuk do të thotë që jemi homofob. Ne thjesht na bën përshtypje që një lidhje e tillë mund të jetë deklaruar, kjo po. Shiko, ditë e tretë. Nuk e homofobia fare, se unë si person nuk jam fare. Në një moment të them ti mos I tregoj njeriu lidhjen tonë dhe jemi në një lojë bashkë, domethënë që jam lesbike. Jo, po çfarë do të thotë? A kuptove çfarë thash? Që në publik ne nuk kemi mësuar që të shikojmë një çift të hapur, dy djem. Ku e pe çiftin, po flas për lojën. Po jo, po a ludon. Po për konceptin në përgjithësi, kështu që detyrimisht që ajo do ishte një gjë që do të rreqë vëmendje dhe do shkaktoj shumë reagim. Po kjo do të thotë që je homofob. Marrin avash to hapa se do na bin rënd, e kupton ti? Domethënë i herë na prezantohen vet, pastaj të shohim se kush janë aleancat dhe pastaj të shohim se shikoj edhe lidhjet dhe romancat, sido që të jenë, vajzat dje me s'ka rëndësi kjo, janë shumë interesante në një format si Big Brother, nuk ka ne problem. Edhe kjo që te prime I parë kush ju pëlqen dhe a tendenca për t'i bërë patjetër çift njerëzit është shumë e shëmtuar. Kush? Një tendencë që kam për shembull, filloi prime zakonisht kush ishte beqar hët pëlqen ndonjëra aty. Ne nuk mund të vazhdojmë akoma të merrem me çfarë na pëlqen fizikisht se kemi të kaluar si jemi kafsh. Kush e pyeti këtë? Big Brotherin e kaluar. Kush hynte atje ju pëlqen? Në Big Brotherin ku isha unë gjithmonë ai Ledioni pyeti edhe Ilirin se s'ka ne gjë, pyeti për humor pa. Po është gjithmonë ajo tendenca që hajt I bëjmë çiftet se çiftet I do publiku. Publiku s'është budalla. Domethënë ne nuk mund të vazhdojmë të ofendojmë publikun duke përpjekur të bëjmë gjëra të sforcuara. Publiku është shumë më inteligjent edhe se ne që komentojmë. Unë nuk është ky rasti, jo. Ti ke të drejtë në një pikë këtu. Ti ke shumë të drejtë këtu, po ideja është që jo, një sekondë se nuk e dëgjova çfarë se doja të ti kthea përgjigje Inës. Për mua ti ke shumë të drejtë si koncept, domethënë që ne ende duhet të fillojmë të bazohemi tek këto lidhjet e stisura në lojën e Big Brother, sepse kjo është diçka e zakonshme për të mbijetuar brenda asaj loje duhet të krijosh një lidhje. Dhe kjo ndonjëherë bëhet një shtys shumë e madhe dhe nga produksioni. Rezulton e vërtetë kjo. Po në Big Brotherin ku isha unë e gjithë pothuajse gjithë loja ishte bazuar vetëm në çifte dhe në flirtime. Jo, s'është e vërtetë kjo. Mos rezulton. Ishte një gjë. Big Brother I parë është fituar nga një person që s'ka pas asnjë lidhje brenda, ja për shembull, kaq. Edhe Egla nuk ishte lidhje. Edhe Egla s'kishte lidhje. Po vjeta kishte një tendencë. Edhe unë kisha lidhje, dolëm dyt par dyt. Unë po flas për eksperiencën vjet, ka pasur një tendencë vjet që të krijoheshin vetëm çifte. Ajo që po thot Gerta është kjo që shqiptarët, duke qenë që kanë pas shumë telenovela turke, dashurojnë shumë këtë dramën. Jo vetëm dramën, po edhe çiftin, domethënë romans. Bides më shumë dashurojnë dramat edhe brenda çiftit madje. Po. Faleminderit. Më shumë dashurojmë momentin që shkojmë deri tek çifti, domethënë procesin, se sa kur çifti finalizohet.
Më kupton? Vërtet. Finalizimi na duhet, se ne kemi kriju vetë, na duket sikur e bëjmë ne çiftin. Po ajo lufta për shku drejt e çiftit është interesante. Shikoj, në Big ke atë presionin se normal nuk është një lidhje që vjen kështu organike në kuptimin si njetë që shkon në po them në një parti edhe njihesh. Po pikërisht nuk është kjo, patjetër se lidhesh nën kushtet e një presioni, izolimi bla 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 etj. Por kjo nuk do të thotë që kjo mund ta edhe forcoj lidhjen, ajo që po them unë është që edhe nëse nuk lidhesh nën kushtet e presionit dhe ti del nga presioni, po themi del nga turistnia dhe atmosfera e presionit, mund të lidhesh kur kthehesh vëlla s'ka si gjë të keqe. Po. Më kupton se ti ke dal nga presioni, e ke kuptuar që presioni ka qenë shumë i madh aty brenda, kur ke dal jashtë ke kuptuar komplet kundërt dhe kthehesh shtëpi dhe lidhesh. Më kupton? Çka ke pse është? Jo, e kuptoj, po jam të menu këto sepse jo, aty hesh sepse ti domethënë ke bërë një shpjegim që domethënë ke harruar që ti je brenda në eksperiment apo? Çifti që ka marrë lojën. Pra ne nuk është analiza e çiftit dhe arsyes pse ekziston një romans, si ndodh një romans. Për mendimin tim do ta dish ti ato s'janë për tu lidh, po janë për psikolog gjithmas si dalin si fillim, se që të marrësh një partner duhet të jesh i shëndetshëm që mos kesh një marrëdhënie toksike. Nëse do mendimin e sinqert timin. Ne flasim për romanca në përgjithësi, që do të thotë, e kam qef. Pra ky çuni më pëlqen. Kjo goca më pëlqen. Pse? Sepse ti nuk jeton në kushte normale, sepse ti zgjemin ta bën një muzikë dhe ti nuk flet gjumin që do ti. Të gjitha gjërat që ndodhin në Big Brother, penalizimet, ushqimet, gjërat, ndodhin që ty të stimulojnë agresionin, sepse është një eksperiment social dhe ti aty ke hyrë. Pra ti ke nevojë të rikuperohesh, të riformatohesh mbas gjithë një eksperiencë, sidomos 3 mujore dhe 6 mujore. Që ti ke dal nga realiteti dhe ke qenë praktikisht pjesë e një eksperimenti social, nuk është aq e thjeshtë. Sepse ajo nuk është jeta jon, pra ne në jetën ton mund të pim cigare se s'na heq njëri cigaret, mund të flejmë gjumë se s'na vë njëri muzikën me u zgju patjetër. Mund të hajmë bukë nëse punojmë, sepse nëse s'punojmë mund ngelim edhe pa bukë, se ka që hajmë dhe kot aty pa punu. Pra jeta e vërtet ka sfidë tjetër dhe psikologjikisht përgatitje tjetër, dhe Big Brother ka një përgatitje tjetër psikologjike. Dhe fakti që ato që mbarojnë Big Brotherin vazhdojnë pas vitesh të mos e harrojnë Big Brotherin dhe të bëjnë vetëm muhabete Big Brotheri, ky është një indikator shumë i qartë që është e shëndetshme kjo si eksperiencë. Për sa kohë nuk është biznes. Po patjetër. Edhe ajo është se mund të të paguajnë dhe të të thonë që flasësh për Big Brotherin. Meqense e hapi këtë muhabet, unë nuk harroj as Portokallin e parë, as 2X-lën, as Californian, as sketch show, sarroj as Big Brother, dhe sarroj as Dancing with the Stars që ka marrë pjesë. Pra janë është më keq se Bigu. Po jo, atëherë po të shpjegoj një gjë që ti shiko, ke qenë pjesë e një projekti, siç është Big Brother. Dhe ti ke jetuar aty, si mund ta harrosh atë gjë? Se nëse ti del atje dhe shumëzon me 0 atë gjë që ke bërë. Unë nuk e kam të harruar eksperiencën, unë e kam te paranoja, Julia ta them. Paranoja pra, se ne xhironimi ditë me Gerta tha po më hiqni nga videot siç më bënin atje ke miqni nga Bigu, që do të thotë është një eksperiencë pa kryer. Koment. Ishte një koment, po pra, është një koment. Ka lidhje ka kjo me paranoja. Po, është një koment që tregon shumë. Po për këtë gocën, për këtë misin. Shikoj për këtë e kisha gjithë pyetjen time që u rrotulloi gjithë kjo, se nuk e kuptova pse kaluat me njëri tjetër. E nisi po e bitisën me lënë. E kupton se të lën këtu, këta janë te çuna direkt. Te kush çuna më? Me thënë drejt më interesant duhet kjo. Po me Gertën më për çift. Jo, ishte i shembull më bursa, mund të jetë shembull te e kisha më të freskët që kush mbaron Bigun, vazhdon akoma me paranojen, po ma bën. Jo, nuk e kisha për këtë rast. Po ma bën si në rastin e dy çunave në Big. Ajo që thashun ishte një koment, nuk ishte paranoja ime. Dëgjojeni mor djalin një herë të flas djali se ishte koment nga publiku. Brikena, rrim pak te Brikena. Pse e shet kështu kaq keq? Se ta thash me shaka ato dhe ta thash nga si koment nga publiku dhe qeshe ti, qesha unë, qeshëm të gjithë. Po prapë, sepse për mua është i gjë për qesha, s'është normale. O, Ina qetësoj, Ina dhe pastaj. Çfarë këto muhabete? Ina ndom në rrëfimit. Kujdes mikrofonin. Ina, Gerta kujdes mikrofonin. Tani, flirti që po përpiqesh aty thoja që para gjysmore, kishte të bënte pikërisht me Angelon, i cili kur Brikenda ishte në si e kam Angelo e kam. Sa të mësoj me emrat e gjithëve. Çfarë mund dil në fund se prap do kesh kuptohesh. Okej. Edhe kur shkoi në dush Brikenda i tha, do të këndoj një këngë, i tha. E pas në atë skenën, po pra, dhe i tha, ç'a këngë do më këndosh ta kjo? E ke dëgjuar të këngën Hiqi Sutien aty ta ky.
Kush i tha? Duk një flirtim shumë. Kush i tha? Ky mo Angela. S'kam komente për këtë lloj nivel batutash, më nuk më Si keni. të duket si mënyrë flirtimi. Shumë banale. Nëse ka flirtuar me këtë gjë, Është grop fare. Po, mo, nuk di domethënë nuk s'e sheh nuk A më mirë t'ja këndonte qysi. Jo ta Qena. Jo, dhe ja këndoj. Nëse ky është vlerë. Edhe ja këndoj kjo. Mendoj se 2 metra për flirtimin. Shkona Dhe ajo e shijoi. Kush e shijoi? Ai ja këndoi këngën pra. Ai ndoqe. Ajo se dinte e shkreta çka këngë e qe, kupton tani. Po mirë më, ishte po reagoi shumë lezetshëm. Mua më pëlqeu ajo briki. Shiko, ajo është gocë shumë e chillter me sapo vëre, unë shumë pozitive, shumë solare. Si reagon, si përgjigjet. Shumë interesante është ajo, po për mua më interesante është kjo Lorna për Big Flas. Për në shtëpi. Po 2 herë këtë që dua, unë po pres as po bën asgjë. Ja do ta shohësh ti, këtu do jemi. Po mirë, mo ju e njihni ndoshta nga Jo, se njeh fare. Njeh në advance, Deda, njeh në advance. Nuk e njeh fare, më nuk e njeh fare. Jo, e njeh në të ardhmen. Po, Jo, e shoh në mënyrë. E projekton le të themi, e projekton Lorna. E shoh në mënyrën se si ajo kthen përgjigje, se si mirë, ajo Deda, përgjigjet i rrit mua më debateve gjonave. Tani, më fal o vlla. Mua më njeh gjithë New Yorku, të duket një përgjigje shumë Po, ja kjo ka ngel mend ty. Ja pra, kjo ka ngelur në mend, sepse ajo e ka shumë bërë mua- këtë që ti Se unë takuar llogarisja Kush te e tha kafe këtë? New Yorku që ndodhet atje, e Kush ka kjo fjalën është për bemja që ka atë. dalë mbrapa. Po pra, Mos bëj sikur e po, shpike jo vet. vetëm Tani unë. këtë Jo, sa dua të dal pra, jo vetëm unë, po gjithë publiku. a e bëri përshtypjen ajo me këtë. Ajo e bëri përshtypjen me Sa këtë. po e kthej në meme, i bie pjesa më e jo, madhe. se e meme publikut. një Është edhe Po, shaka, të është edhe kthesh shaka. kthesh Po, meme nuk është Po pak. Bruno, me mund ta kthej edhe njëri vetëm por se s'ka nevojë Politika për për gjithë. ato publik. lufton të bëhet meme. Shikoj, herën e parë që u mblodhëm këtu, këtë tham shumica që nuk e njohim si personazh. Ndoshta sepse që Eltoni herën e kaluar e tha ti po të kishe night life në Tiranë, të vjen nëpër klabe do e njihje, tha. Dhe unë i thash, pse mo në çdo klab Nëse kjo unë që- e pash në një debat atë dhe e pash në mënyrën se si e ndërtoi debatin, nuk s'e keq, me thënë drejtë, po megjithatë ta me shoh Selin, një debat që ishte me në atë aty në gocën, po. aty po. Edhe në aty në verandë apo jo? Po. Tani shiko, unë nuk e shoh një femër vetëm nëse është e bukur dhe flirton me i tjetër. Nuk është ky kriteri për të qëndruar në Big më burr. Është vërtet. Mund të jesh dhe e bukur, mund të flirtosh, po do të debatosh, të argumentosh. Ti dalësh zot vetes tate. E kupton? Edhe jo të thotë tjetër hiqi sy tjera dhe ti të risi pem. Më vjen keq. Kjo nuk është thjesht e fortë. Po, ajo do të kisha bën. Kjo është thjesht vulnerabel për një flirt. Kaq që thjesht historia. Po kjo s'bën lojtare të fortë, më burr. Ti isha unë dhe Vjen kisha keq. vënë sutjenat kokë, jo ato që kisha, po të re. Bravo. Pse ta kishe boti këtë? Sepse tash po themi sigur. Literalisht Ja ai tha edhe kjo. do dilte me Si kalon? sutjena. Jo, ajo reagoi me nuk shumë kishte më. indiferentizëm, edhe pikërisht Po, pra. mënyra se si ajo reagoi shumë mirë. U Që tregua atja shumë për zhvëm- Si indiferente. reagoj, po ti je në Big Brother do i dalësh zot vetes. indiferente. Si indiferente? Ajo U tregua indiferenca se indiferente, lërën se për ishte- tjetër, Ajo stop. ishte në Këtu dush. hy, tash këtu Ishte ke në hy, dush fal. ajo. Edhe një herë, këtu Po ke duhet hy. të reagosh në çdo O buka. zemrat e Po, mia. po, Këtu po, keni po. hy në një temp Jem tjetër. big aty ti. Indiferenca në Big Brother të dëmton. Indiferent ose ta shumëzosh me zero do bësh vetëm me atë që ti konsideron të fortë dhe ti që t'ja ulësh stimen atij tjetrit. Po me Ishte njëri si mund të jesh indiferent, ai thotë ty hiq sytjena, çka kujton ti sa mund. Prandaj Si do kush do dalë zoti nëse si del vetes? Shiko çfarë ndodh. Ta thot, jo më jo, ta thot prapa, hiqi sutjena, ta thot Nuk e prapë. trajtoj me indiferencë eglën në fillim, po u zurën për punë. Jo, e ke gabim. E ke gabim. Prandaj mori Jo, kraj. e ke gabim. Është vetë Egla hapi videot që e ka deklaruar në Prime që ky njeriu më ka bërë blok 4 javë rresht. E ka deklaruar vetë ajo. Për pjesën e mbathjeve Po, që ishte- zurën. Indiferent ajo pra. ka qenë java Atë e që kam parë. dash me bëj kam bë, domethënë Muhabeti mbathjeve kur i ishte kam javën bërë e blok parë. asaj, ajo Pra, doli në muhabeti pak mbathjeve, preferuar. po Ndërsa them nuk e bloku ishte neglizhoj. pas- Muhabeti mbathjeve që ditën e dytë më natën e parë më Natën gjerë. e parë, Natën e parë. Natën e parë, Po pra, natën e e filloi parë. Tani edhe një herë, ju lutem. Kjo ju lutem. skena e Kjo Harunit. kjo ishte gjetje shumë e mirë e Dedës dhe Eglës. Nuk e di ai kishin bërë nga jashtë. Indiferenca. Po, u fol që Por ishte bërë nga jashtë. gjetja si ishte skem. shumë e mirë Po. si skem. S'kisha si lidhje me Po, nga jashtë, po s'ka kjo rëndësi. skema e Big Harunit. Brother Do flas për tjetër. Big Brother Skema e tjetër. Harunit është e ngjashme me skemën e Xhibos. Është e njëjta gjë. Gerta, indiferenca, E indiferenca Gjibani. ndaj një ofendimi që të bën dikush nuk është e mirë. Je në Big Brother, duhet të shoh se si ti mbron veten një radhë parë. Se nëse s'mbron veten, s'mbron dot as mua. Atë flirtimin atë Po, formë. Ore vlla, Kush i tha iqi kush i tha iqi si e sutjena? Nuk i tha iqi sutjenat. Ky mo Angelo. Angelo i tha I ka Lore, një. Tha Brikendës. Ju kërkoj ndjes, po jemi në fund. Do bëjmë parashikim. Çfarë parashikim? Nuk ka dalje këtë javë. Jo, për dalje. Duro. O Bruno, jemi në ora 5, ma burr.
Po mirë më. Kemi nisë 4:20. Kemi nisë 4:20. Do ta mbyllim ti. Sa e mbyllim edhe për Unë e di që ti për më çfarë. Okej, o Bruno. Holla. Tani më jep 3 lojtarët ose 5 lojtarët e tu më të mirë që shef tani brenda shtëpisë. Sheret më. Po jo, më për kaq sa shef. Po ai sa shef brenda Po shtëpisë. jo, nuk po themi. Ku e di ti Gerta këtë? Që janë të fshehur. Ku e di ti? Nuk po themi 5 finalistë. Kështu është deklaruar që janë atë brenda shtëpisë. Nuk po themi 5. Sa vende fjetje ka aty? Nuk po themi 5 finalistë. Janë në ambiente të mbyllura, në ambiente të tjera, por tash të shoh Dume nëse kjo është në rreng për t'i vënë banorët apo është një rreng edhe për publikun, nuk e dim. Tani që do Juli, futen di të ndonjë gjë tjerë. më shumë apo jo, na thuaj. Jo, mos di. Nuk ekziston. Jo, nuk e di. Nuk është gjë e vërtetë. Nuk e di fare, dëgjova dhon këtë që është, por nuk e di hiç. Unë mendoj që favorit do futen të tjerë që mund të flas akoma rreth favoritëve, se nuk besoj se dikush që ka shpirt luftarak dhe tani ka hyrë akoma. Shumë të vakët më duket. Sipas situatave mund të them Ilir Vrenozin që disi ka bërë ca batuta dhe ka hyrë aktiv që në fillim. Sa jemi dakord për Ilirin? Që është një lojtar i mirë 3 ditëve të para. Një lojtar i mirë 3 ditë. Ne ditë. kemi finale më burr. Po jo, s'po përcaktojmë finalist, po themi që është një lojtar i mirë. Tjerë si përcaktoj dot. Po pra. Lojtari i mirë është. Si puna lojtari i mirë. Nuk është puna lojtari i mirë, lojtari i keq. Ideja është që lojtar që ecën në lojë. Lojtar aktiv tani. Aktiv, po, që aktiv në këto 3 ditë të para, Iliri për mua ka qenë, nuk e di për ju. Si me batuta, si me situata, si me... Mendoj që banaliteti s'dohet sikur... Jo, aktiv ka qenë edhe Kristi, edhe Kristi ka qenë aktiv. Kristi pra, do thoja Kristi është bërë kryefjalë momentalisht në shtëpi që në momentin që i ngriti të gjithë banorët në sallon për t'i bërë lojën sikur e i thiri vllai i madh. Aty bëri një gabim. Po pra, ajo që për penalizim, po përsëri u përfol shumë. Çfarë bëri Kristi? Që i ftoi që i tha kam i gjë për të lajmëruar. Jo, ju kërkon vllai, ka thënë vllai i madh. Për sa kohë që nuk e thotë që më tha vllai i madh, mund ta bëj. E tham duket, e ka thënë duket. E kanë bërë dhe 10 këtë skem. I mblodha të gjithë në sallon, ka qenë një gjë. Jo, është bisedë tjetër kjo, po nëse këtu janë skema që vllai i madh, po pra, kjo është diferenca që nëse thu. Jo, pra, se po këtë po ndajmë. Sepse nuk lejohet personifikimi i vllait madh. Vërtet. Edhe erdhën të gjithë në sallon, por nuk përdora emrin e vllait madh. A shumë kollaj më e bën që ti përdor emrin e vllait madh. Nuk është se mora ndonjë penalizim për këtë gjë. Jo, po te vllai madh nuk. Po, s'kisha as zarf në dorë, kështu që unë mendoj që duhet patjetër hyrje të reja interesante se këta janë grob fare. Janë grob fare, aty mungon gjithçka. Këta s'janë as interesant që ta lësh pultin, domethënë të vjen shumë keq po e nga Big Brother 1 ke Big Brother 2, ta lësh pultin edhe ti. Po shkret më Gerta, si do jeni interesant. Si do jeni interesant. Zotrote me eglën fillove natën e parë. Po ne po me po kanë bëj interesant pas 4 javë më mos. Ne pas 4 javë interesant? Ta subon një herë kur deri kur. Ah, është sjellë që keni bë kur. Për mua 4 javë. Po një herë kur deri kur erdhi ai mjeshtri. Po kot fare ta. Ja fut kota. Po s'kishin Big Brother. Sa mjeshtri. Ana ja fut kot, sepse do të provojë atë dua në këtë formë. S'kishin Big Brother këta. Mirë. Po ja Iri nuk ja osolla unë. E gjeta mes jush. Se bëjmë shaka, bëjmë shaka. Ka patur shumë diskutime. Qesh pak, ama mos na bësh seriozh. Po ka që diskutime kishte, po themi Big Brother s'kishte. Sajrozi super gang ose diskutime. Po shisi është ideja, gjithë fabula e këtyre shumë herët për të thënë që s'është interesant. Gjithë fabula e këtyre u lut. Me kaste shoh. Impaktin ta jep që në fillim. Ne nuk, domethënë në momentin që nuk fikson dot emrat, un përpiqem dhe lodhem shumë të fiksoj emrat. Janë njerëz shumë pak të njohur. Po mirë, janë pak të njohur është bisedë tjetër. Kjo është nga këtu fillon, po ti do të bësh nga këtu interesante që unë të mbaj mend emrin, se nëse ti po kjo është ajo që tham fillim pra, ata duhet ta prezantohen vetë një herë, pastaj fillojnë skemat, sepse kanë filluar herët me këto gjëra dhe ne s'po njohim dot. Pas shumë të bënde stërvitje. Që kanë si nuk pash dikë që të flisë për jetën e vet, një sekondë të flasim më drejt që jam. Ka foli Liri me Senon. Po flas, vetëm po flisi kakofoni. Kan foli Liri me Senon. Flasun mundoni të dëgjoni si dëgjoj unë. Kan foli Liri me Senon për jetën e vet me njëri tjetrin. Po pra, po shumica po them duhet të flas për veten, për familjen, për idealet që ka, për mendimet që të njihen, që të marrësh esencën e tyre si njerëz. Po Bruno, se s'ke qenë në Big Brother. Vlla, nuk mund të hysh dhe ti thosh gjitha mërna natës, çka kanë më thënë. Gjitha morulla tani se do japësh pak kohë të bësh 100 pompa në ditë, bë 10 të paktën që të dinte ata që ke çofron. Po çofron, ke çofron pompat. Ato mbasë s'bëj palestër apo hyrin ai palestrues. Ma duket ndonjë person aty që është i palestruar dhe ka trup. E kupton çfarë po them? Çuna ti lën shumë për të dëshiruar një në Big Brother. Është figurative. Po ti bëj pyetje, ta bëj pyetje ndryshe.
Sa nga banorëve ja di emrat? Ti them. Po. Jo prit, sa ja di, me menin tatën, thuj pak. Gjithë më burrë di. Po ti sa banorëve ja di? Tash ja kam mësuar. Po ti. Te 5. Po ti Gerta. 3-4. Po jo 3-4, si 3. Po, ma. Ja tash të Ja numëroj duhet dalin 10. mendohem. Po kjo. Duhet mendohem. Ilirit ja di, Ilirit ja di. Ato di. Mirit ja di. Iliri, Armirit ja di se janë dy Armira. Një sekond. Kush është Armiri, Iliri? Stine, Ah, Ilir Vrenosi. Vrenosi, Di Armirin që është inxhinier mos e Dhe njohësh. këti Ilir Venozit e Po si harroj. s'di Lornën se di. E thash për Lore. Po Kristin se njeh. Jo. Bajame Kristi se ja një. Ja di emrin pra. Bajame në një Bajame. Thjesht e pashke portokallia kur ka dalë edhe aty son nuk e dëgjoj. Kështu thashë si di Jo, emra jo, tash. jo, edhe nuk Emrat e njoh çaj vërtet. emrat dim thamë. Nuk e njoh sepse unë nuk është se ndjek shumë këngën popullore. Kam edhe 3 vjet kam shkuar nëpër dasma dhe prandaj se një Ftoje një gertën. Lemi. Ftoje një gertën në përdas. Se u tha për i dasëm. Ore, ta bëjmë dasmë në big ty. Ne pra. As të bëj. Po pra atë mali Ishte çfarë- dasma ishte planifikuar për më bërdas se unë nuk jam Tash për martuar. fillim u tregu interesant kur ja kuptoj aty gjithë tendencën për të bërë Kaq, deri shtëpis. 10 sekondë. Ai Mali s'ka shpresa fare, do them unë. Po dhe Malin, ja dhe Malin. Po Mali është shkret. Po Seno, Si mal. Seno, keni pa ne çik Seno na? Po kemi parë pra me Po me pra, Deno ai është Juli, lezetshëm, pra, me unë i them Ilirin. Juli atje, më zi më ftillohet teme. Ai është një fans i Julit. Dhe mirë bën, Po se kështu edhe thonë unë kam nga për respekt Julin për edhe dedën për Adam artistikisht përpara, si çdo aktor, Big Brother po do ta krahasoj. Po mirë, Juli kishte çat të runë të por se kishte kriju shumë gjithë jetën, a më kupton? Ky pse çat duhet të ruaj? jo se run Julin ai, po përpiqet ta bëj grupin në modelin e Julit. Po pse mo Juli e bëri me goca, me kë gocë po e bën? Jo, grupin? ai sa ka filluar mori Po pra, po këtë ku e merr këtë imazh ti që thua po e bën si Po Juli? thot, Kë more pra? Renozin që është në rolin e Gazu i Kash. Juli nuk e bëri me goca. Ishte grup me gazin, Juli. Po jo, po thot për dyshe në mënyrën A se dyshën e batutave dhe Renozin, nëse kishte një potencial për tu bërë vet, ai e ka fik fare atë, e mori ai është. Po nuk mund të jesh E njësoj ka si në marrë dhe TikTok ku do si në jemi. përpara Po, ekranit. dhe më mirë që Nuk s'është. funksionon ai lloj humori. Gjë Më më mirë që mirë që s'është. mund të ketë Po. te publiku, ky tani po bën sikur po e dirigjon ky, po e merr Po. meritën Po. aty. Dhe kështu. E po kjo E e shoh Se edhe unë jemi kështu. Kjo rrezikon atë. shoh Kjo e rrezikon Po, shumë. po. Se i kthehet gjithë ajo dashuria Vernozit i kthehet urrëti e këtij S'është pastaj. ai rast. Po. S'është ai rast. Jo, po në Se ne momentin para që ti nuk jep. Është. Shiko, në Edhe unë momentin e ashtu jam kësaj me mendimin. dyshes. Është sepse Kur- Vernozi nga kur ana ti mund ta Ilir ketë sinqert Vrenozi ose di si e ka Genuine, bërë. Nuk jep po, atë e ka që ka sinqert dhënë dhe- në TikTok dhe aty nuk e jep dot dhe në komunikimet me Julin po themi. Ore, Është gjithkohës bash, duhet ta shfaqë veten aty. Jo, më në jo, këtë se dyshe, Iliri o nuk e s'ka. ka ndjek, Po nuk ka s'ka, qenë ai vetëm ka me marrë këtë. çfarë do. Dëgjoj Ka mua, marrë fare. Iliri që në fillim nuk ka Kështu që qenë i me ka këtë dhe ka energjitë pas ulta batuta shumë. me gjithë banorët, atë Atë tjetër tjetër me nuk quajti e dhe po skuth. Ku? Kristin, e kupton? Me thënë drejtë nuk e kam ndjek shumë bigun tuaj. Gjë them Jo, diçka. s'e Jo domosdoshmërisht këto që janë të mirë në televizion mund të jenë mirë në TikTok. Dhe jo domosdoshmërisht këto që janë të mirë në TikTok mund të vinë në televizion dhe të bëjnë namin. Është vërtet. Kupton? Pikërisht. Patjetër. Sepse janë dy mediume që takohen fare me njëri tjetrin përveç Ka se tipologji të pritën ndryshme pa fund. komunikimi. lidhja e Vernozit me rrjetet sociale është kjo që ai mendon mirë, nxjerr një reels aty, kryesisht i ka Ramës këtij aty, domethënë edhe le të themi budallai më i madh në Shqipëri dali tash Ramën, do bëhet i famshëm se s'ka. Po të përdor s'ka në un byll fjalë sa bëj banale njëri të tjetër. dalë në për rrugë, do bëhen virale Po në s'ke TikTok. theksin e ti, mo ka dhe atë ngjyrën e zërit, fytyrën, ka shumë elementa ai. Goja sot. Pastaj, E pra, pse çfarë tha? Po të se themi do si do Se themi. sto pse mes mos ta ta them? rrshket. Po jam më burr se kemi edhe Kur gra këtu. kur i ka rrshkit aty Po live, kemi edhe gra. Jo para me, unë Nese- ofendohem Na shumë. çave Nese- Kristin. nese, ideja është i kështu tha na që çave Kristin? Ke një të drejtë, se ai në rrjetet e veta sociale ka kamerën e vet përballë. Po pra, këtë po them. Kurse aty ka përballë 13 veta Edhe i tjerë, kthehet ka prap- 100 kamera tjera Ose që kur i mirë i Po, kthe dhe s'është i herë mirë. aty s'kthesh dot më. Plus i për ka të- dhe i se problem ke- të madh ajo shtëpia, se dedën e kuptoj edhe në tavolinë që ka ngel, po themi deda që e përmenim ne. Deda ka shumë energji, është si djalë i ri, më kupton? Po të rish domethënë ka batutën, ka energjinë, ka forcën, ka potencialin, ka aktorin mërna vetes, ka artistin, i ka gjitha dhe është shumë kollaj që të bëj një shpirt artisti me moshën, se artisti rron më shumë se mosha, rron dhe mbasi vdes. Kurse Vrenozi vlla s'ka energjinë, po themi për me S'ka majt energji, Big ka, Brother është- vlla. E kam thënë Është i që në burr podcastin plak që e ka parë. 3 vjet që ha vetëm groshë Nuk i sot na bie fal. energjia. Po me çfarë thot, çfarë kemi pa në rrjetet sociale, më kupton?
e mora thesin kaq e aq, 30 kg grosh, 40 kg. Shiko, shumica e popullit po ta marrësh janë edhe pak si Vrenozi, mos haro, shumica. Po ato lekët që prodhohen nga TikTok funksionojnë Viktimizimi ecën sidomos kur është gjenuin. Ai bën më shumë lek TikTok se bëjmë ne mos ja qa. Nuk bën TikTok, nuk bën se është konsultuar me mua, nuk ka. Jo, audiencën e ka kryesisht në Facebook dhe se ka të monetizuar. Po duhet të kuptosh diçka, Bruna, shumica njerëzve mund ta gjejnë veten te Vrenozi. Po nuk e gjejnë veten te lojtari Vrenozi. E kuptoj. Kupton? E vërtet, po nuk e di sa ta zgjasë, po vazhdojnë në këtë formë pa lojtar brenda do iki. Jo të them diçka, shumica gocave në Shqipëri mund ta gjeni veten ku e diun te Efi ose te Kiara, po nuk e gjeni veten si lojtar te Efi dhe te Kiara. Se në fund fare ajo që intereson le të themi publikut është kush është lojtari valla. Nuk intereson ku e gjen veten kush. Kush është lojtari? Po, s'ka rëndësi sa I famshëm jesh. Kush afar, po mund të bëjnë një intrig dhe iliri ose s'besoj se nuk ka intrig fare. Kuptosh diçka në shumicën, tani unë nesër mikrofonin im, tani po ngjoj vetëm. Deri tani ishte fika? Po si jo, po jo më si ishte fika. Ky rasti Vrenozi nuk është se ka dhe në gjë për të humb, kështu që duhet ta luaj 100% Ollin. E kupton? Dhe ta luash Big Brotherin 100% Ollin nuk do të thotë që nuk flejun me krevat me atë se do shohin dhe do thënë Vrenozi fleti burr me burr. Më kupton? E mbasi fjet. Ka ato komplekse. Fakt gjithë ata që janë aty brenda në këtë edicion duhet ta luajnë Ollin. S'ka ne gjë për tu mos janë aty. Pikërisht pra, edhe me ça po kuptoj Flas nga karriera nuk është se mund ta ketë bërë dhe kështu shumë pak. Me ça kam dëgjuar nga këta, se thashë 4-5 nga këta I kam taku para se më hyj, gjithë kanë hyrë me këtë idenë që unë do ta fitoj lojën. Do se cili nga lojtarët që unë kam taku këtë vit para se më hyj shpinën Big Brother ishin që unë po hyj për fitore. Patjetër. Edhe kam përshtypjen që duke qenë që kanë hyrë gjithë për fitore, dy gjëra janë, ose kanë frikë tani që kanë hyrë shtëpi dhe kanë kuptuar që s'është kaq kollaj fitoria, ose mbase po përdorin to teknikat për me njoftë më mirë njëri tjetrin që gjejnë momentin ku ta sulmojnë. Sa tjetë kjo e dyta se ndryshe. Se energjinë për shumë slow. Shive, energjinë për ta pasë kanë shumë dobët. Themi atë që është, domethënë energjia banorëve, vëlla, banorët. Ora mund thoni çat doni për afus kot për ku e diun Romeo ose këto që jo ish, po energjinë e kishin ata. Kupton, ishin si ishin lojtarë. Në një funksion. Lunit, po. Energji, bravo. Domethënë qoftë e shfaqet edhe nëpërmjet një përqafimi, nëpërmjet një diçka e po janë pak të akullt, po e vërtetë. Kurse tu energjia është vëlla këtu sikur janë zgjedh, domethënë sikur janë marrë nga nga spitalet nordike. Ndoshta është kjo që tham fillim që ata janë fut me lloj planin kokë dhe janë duke munduar të me gjetë ku ta fusin planin, si të fillojnë ta shumë mirë, por nuk të del asnjëherë ashtu siç e mendon, nuk ka shans me të. Edhe ky shembulli konkret që zëron para Krisi me Angelo në këtë rast që I tha mos I tregojmë këtyre që jemi bashkë, mos mëri shumë afër, duket si një plan I sisur që nga jashtë edhe kjo I penalizon direkt se publiku s'është I verbër. Si vetë ti aty. Labs buzësh është ky që ka Bruno. Un kam një pyetje o Bruno, meqense e përmendë këtë gjë. Ai thot para kamerave, ai di shumë mirë që është para kamerave, I thot mos I tregoj këtyne që ne jemi bashkë, okay? Tani një ta nxjerr Prime nesër. Po. I mbaroj çdo gjë aty. Pa filluar I mbaroj çdo gjë, çdo mendim dal në Prime të parë është fiks për të. Ai po mund të ketë rast të tjerë më nga ai. Po pastaj bëra shaka se doja të dilja në Prime. Ska bëra shaka mos e ne kemi parë, publiku se hedh dot, mund t'ja hedhë atyre, po nes na hedh dot. Po doja të luajmë me banorët, thot ai më gjithë në Prime dhe kam strategji. Po si. Sa më kaq kollaj. Po varet nivel kanë. Ore dakor. Vjes logjike që duan të ndjekin lojën. Po lëvizën këto. Duhet me mbyll dhe ne podcastin se çfarë do flas. Është fillimi më ose bëjmë podcast tjetër, flasim për ish Big Brother atë. Ashtu po. Nesër do kuptohet. Unë mendoj që nesër dhe mund të ketë banor të ri, domethënë që çtohet ishte ta shtymi çik dhe ne që duhet me fol këtu. Por shiko, funksioni banorëve të ri kur futen mbrapa është kredi qartë që marrin me trazuj çikujrat. Në herë ujrat ndonjë po është herët me thonë që po pra se janë shumë të qeta, besoj do futen. Po është I qetë, mos është herët me thonë, e kupton sepse s'ka kaluar asnjë Prime. Te Prime tjetër, te ky Prime që do shohim nesër, besoj unë, do ketë klipe ose gjëra ose diskutime që do t'i ndezin ato gjakrat aty brenda për shkak se do t'i aktivizojnë. Sepse ja mjafton të dëgjosh për shembull ato dy që flasin atje te veranda për dy tjerë, e kupton? Që ajo është me të si mendon ti se po ajo pse s'është keq ajo po se dizën konfliktet fillon dizën konfliktet dhe pa diskutim fare. Derisa pastaj të lindi një romancë kështu me radh që të
është me të shtypes edhe It's My Home, kishte klikim. Po më fal, kë mendoni për romanc? Standardet që jemi mësuar ne Big Brother me po pikërisht pra ti po e bën këtë, jo po se do plasi debat, se do lindi dhe i romanc dhe ja do ta shtyp. Ojina, po këto janë pra. Big Brotheri ka qenë gjithmonë fantastik dhe është një peshë shumë e madhe kur kalojnë vitet që ti të mbash të njëjtin standard. Pra ose do ta bësh siç duhet ta bësh, ose më mirë mos ta bësh fare. Sepse nëse ne do detyrojmë në një moment caktuar të shikojmë gjë për hir të parit të Big Brotherit. Po mirë, çfarë standardi po bëhet tash? Se ti je në ditën e dytë, e tretë, çfarë pret ti? Po pra. Atje të ketë kalat ndërtuara. Ato që kanë parë Big Brotherat e kaluar ditën e dytë dhe të tretë. Jo, mos e ka pas që qëndruar një javë pa. Unë mendoj që po ti ke mes Big Brotherit në javën e 8. Unë mendoj që është ndjer që ke prime i parë, më unë personalisht që unë më intereson për shkak profesionit tim, unë e shoh Big Brother, se jam kurioze deri në çfarë limite shkalon njeriu, nga agresioni, nga konflikti. Unë jam dakord me ty, po është herë ta mendosh tash. Po pra mund të surprizojnë më vonë. Ata dinë orën akoma më ti. Ata han darkën orën 9:30 se dinë që është darkë. I ke parë gjithë Big Brother. Ata s'kan kaluar akoma orën biologjike. Të bëj një pyetje, i ke parë gjithë Big Brotherat? I kam pa. Cili është prime i parë hyrës më i dobët nga 1-shi deri tani? Ky më. Si prime më i parë hyrës? Po, ka fillu Big Brotheri vitin e parë, vitin e dytë, vitin e tretë. Po ky kishte 2 milion shikime në YouTube më si. Po lëri shikime ti. Hye dile klikimet se kam dhe unë 1.200.000 klikime kam thënë ka humbur Artemisi Brekët. Tani më thuaj pak të lutem. Nga 1-shi deri tani. Dëgjova. Ndoshta ky të duket pak më ndryshe sepse nuk ka figura të forta siç kanë pas të tjerët. Se kam të figura, unë ta shikoj edhe me njerëz jo bëri figurat janë, ata që të tërheqin. Se çaj ishin klipet e shëmtuta, ishte shtëpia e shëmtut, kush ishte problemi? Çfarë mesazhesh u dha në klipe? Po ku ishte problemi mo? Gjyshja, lidhja e gjyshes. Nuk di gjë gjyshja me kufje bënte muhabet. Ora edhe një herë, ku ishte problemi? Gjyshja me kostum. Ora pyet çfarë po thotë ti? Bëni njerëz për budallë se jemi podcast, ose do themi atë. Thuaj pyetje ndryshe, nuk e kupton. Edhe një herë, s'po të kuptoj pyetjen. A ti po më thu që produksioni ishte dobët pra, këtë po thu? Po ku ishte dobët, ku, në çvend? Sepse unë nuk e ndjeva fare Prime, që si se ndjeve Prime, po ç'a mungonte? Something was missing. Se si emrat, nuk ishin emrat. Çfarë? Ore, fali se ç'a mungonte, më thu ç'a mungonte? Ta them unë. Ç'a mungonte? Originaliteti. Emrat mungonin. Ku ishte kopja? Jo. Po originaliteti ku pra? E viteve të tjera pra. Të them unë. Po i njëjti format tashmi. Të them diçka. Do prezantosh, do hysh, do shkosh me makinë si. Kur mbaroi Big Brother si ne ishim këtu mbaroi vonë, nga ora 1. Herët e tjera kur ka mbaruar? Në orën 1 po i soi pas asaj. Jo, them unë çam mungonte sipas opinionit tim. Në fillim të çdo Big Brotheri, të flas çiko Gerta, të lutem o Gerta. Gerta, mund të flas të lutem? Po isha duke edhe unë duke folur, ha. Jepi. Çfarë mendojnë që mungonte? Që në fillim marketimi i Big Brotherit që gjithmonë niste duke përmendur emra, duke menduar kush do hynte, nxjerrja e trailerit që përsëri doli me vonesë dhe duke ajo piano ç'a binte, është shumë e dobët këtë vit në krahasim me vite më përpara. Po pse edhe banorin, pse s'mendon tjetër ti që diskrecioni ka qenë kaq i madh sa ti s'ke marrë vesh asnjë gjë? Këtë mendoja dhe kam thënë në intervistë. Kjo është shumë e mirë vëlla. Diskrecioni, po diskrecion për këta. Seriozisht e ke? Po diskrecion të thuash për ty. Po diskrecion po çfarë? Diskrecion dhe të zhgënjesh. S'është do shikosh Batmanin aty o vëlla, do shikosh. Të lutem. Diskrecioni është do të thotë që ti je në të mbash, ti je në maksimumin e përgatitjes për ta marrë këtë gjë. S'ka rëndësi kush është banori më burr, kush pëlqen banori. Okej, ty të duken vipa këto, si tjetër. Jo, fare këtë. Banorët ti dohet i merresh përpara. Jo, fare. Banorët që hyn brenda shtëpisë. Në moment, jo, atë ta shpjegoj unë. Në moment që un kam atë empatin që mezi pres të shkoj kush do jetë në Big Brother sepse ke mbajt kaq diskret dhe atje më del X, Y që mua më bien komplet pritshmërit, normalisht që është e dobët ajo gjë. Kë prisje ti për shembull? Të paktën emrat që u përfolën, që emrat që u përfolën. Gazenela se përfol asnjëherë dhe po s'ke po. Kë do ti, po shko me regendin. Shko thuaj, po s'ka pra, po nuk. Gjo, si keq nuk jeton më, sepse do ishte banor. Shpati pra do ishte banor. Që pas 13 metra atje ku është, do ishte banor aty dhe nuk është figurë keqe, po tani është një gjë që ndodh. Gjo. E para punës e Big Brother nuk e kanë bënë emra të mëdhej.
që të themi atë që është. Po kërkoj emra. Jo emra, mos thuam emra. Eglën, fali sekond. A mund ta mbyll, lutem, diskutimin? Po tash unë dëgjova as ndërpreva as sekondë. Eglën 99% shqiptarëve që e njohin sot nuk e njihshin para se ty të Big Brother. Edhe se njohin prapë. Se ka luajt kush ka shku teatr e ka njohur. Po Ina, teatr. Po jo ka që rënd sa këto. Publiku i teatrit është shumë i vogël në raport me publikun. Teatri 40 karrige ka. Po Egla ka qenë në Portokalli para se ty Metropol. Gjoj sekond. Ka dhe 350. Gjo. Po pra 350, po thash nëse nuk e dëgjove mirë, 99% atyre që e njohin sot, jo të atyre që shkojnë teatr. Thash 99% atyre që e njohin Eglën sot, nuk e njihni para se ty, biles kam thënë shumë 99%. Se mund të jetë 99.7%. Edhe sigurt 0.3% atyre që e njohin sot e njihni përpara. 1. Ky tjetri që fitoi se s'po du t'ja përmend as emrin, 3 apo 4, kush e njihte atë nga ethet e spremtes? Kush e njihte? Po unë e njihsha për shembull. Po më ti e njihje se je brez, edhe unë na njeh sa vjeç e jeti. Po orë nuk po them që nuk. Po këto s'njeh fare, nuk po them që nuk e njihte njëri fare si emër, se emrin ja njihnim ne. Po kishin janë 10 vjeç që kishte dalë fare nga showbizi dhe ishte backstage. Po kishin vënë gjithsesi. Gjo. I njëjti rast është Stinja. Stinja ka një 5 vjet që s'është. Po s'mund t'i thush është pa njohur. Edhe në Shqipëri që s'njeh kush është Stinja. Jo, nuk po them, nuk po kuptohemi. Po flasim shqip, po duket se nuk po përktheni. Ata që janë po përktheni greqisht. Edhe mund të rezervohen dhe nuk prodhojnë atë që duhet për produkt. Pikërisht pa këtë po them Big Brother. Ore Big Brother maksimumi 4-5 veta janë që janë njoftur. Ore kush i njeh Big Brother më isoj është. Kush gjë Big Brother që të kuptoni gjë. Po spikasin direkt ama këto persona. Gjë Gerta, Big Brother nuk e bën dot një lojtar i vet. Një lojtar mund të bëj fituesi, po jo Big Brother. Big Brother e bën një grup lojtarësh që kanë energji me njëri tjetrin. Po të paktën tieni ja 4. Mua për shembull intro juaj, pjesa që dilje ti me syrin që unë mbaj mend shumë mirë se kemi qenë këtu duke e komentuar në kur ishte në Big Brother, ka qenë diçka shumë e bukur se thoj, okay, ky Juldeta, një sekond, kurse unë kur shikoj që ata në faqe të parë si lojtar, domethënë, të cilin spikatin është dikush që punon brenda zyrave të topit në një emision ekonomie, që atje domethënë mua direkt them, okay, nëse këta konsiderojnë si wow, direkt këtë gjë. Dhe më pas 2 nuk ishte personazhe të Top Channelit që ishte gjysma shtëpisë. Nuk më kuptove çfarë thash. Personazhe të pompuar nga Top Channel. Te pjesa e marketimit që nxjerrin si në poster. Michela, Dea, Michel. Si janë punëtor. Të gjithë këto ishin personazhe të ardhur nga Top Channel. Ta janë personazhe që nuk ka lidhje ama spikatën. Ne të gjithë këtu në këtë botën tonë mediatike kemi kaluar nga Top Channel nga herë. Po prandaj po them. Top Channel është media që e madhe sa ka 25 vjet, 30 vjet në treg dhe normalisht kemi kaluar gjithë nga herë aty. Po pra dakord, ama e spikatën në direkt me energjinë që kishin. Domethënë bën diçka, ndërsa këto personazhe nuk po bëjnë asnjë gjë, domethënë nuk kanë atë energji që ata e transmetojnë. Dale me motor, dale. Dale më çka ke boti 3 ditë e para, ma thuj. Çfarë kanë bërë? Çfarë ke bërë? Ti s'e ke parë Big Brother në? Unë e kam pa shumë mua. Jo. Po do ma kishe thënë ti se çka kisha bërë. Po çka ke bërë për 3 ditë e para? Se unë s'kam bërë gjë 3 ditë e para, unë s'kam bërë asgjë. Po unë kam bërë shumë gjëra 3 ditë e para. Shumë gjëra. Po si s'ke bërë asgjë më të ndodhi ajo mbathjeve që natë. Ore motor edhe një, ajo e mbathjeve pata diskutimin me Xhibanin. Që ka nisur. Ajo u bë virale. Dgjoj Juli, dgjoj. O Ina, o motor. Më bëri krevate. Ajo zemra ime, ajo që unë i hoqa sepse nuk duroja dot kostumin o motor. Kisha i veshur me kostum që a do më dëgjosh, Të lutem, a do më dëgjosh një gjë? Të lutem. Tani, edhe një herë. Se po ti pyesim gjithë as i gjos kanë bërë për 3 ditë. As unë as kjo as kjo. Tani për 3 ditë ashtu O Gerda, po të lutem o Gerda, s'ke bë as ti as gjë, as ti as Rozana, as Laer, as një gjë për 3 ditë. Për 3 ditë keni qenë. Situata që ditën e parë, që natë e parë me Xhibanin. Po jo më Gerda, po le çat Xhibanin tash. E cila erdhi po ashtu në mënyrë spontane. Si situata ja, shkot. Po s'është më shkot, po ta them ty. Po dhe këta kanë situata për ata. Gerda, atë na më bën realist. Për 3 ditë me shtrydh limonin edhe prap nuk të nxjerr gjë. Prit se ka kohë. Këtë bisedë po ta bëjmë njësoj pas 3 javë, atëherë po keni drejt. Po 3 ditë, çfarë pret bëjnë ata? Dalin me shpata nëpër shtëpi. Se është kot, është e shtirur nëse e bëjnë. Është e shtirur nëse e bëjnë. Tani, historia e asaj që thuti Ina ka qenë, unë isha veshur në orën 5:30 me kostum, unë gjëja që urrej më shumë në jetën time janë kostumet, që ta dish, dhe isha fut 4 orë para në shtëpi te syri që tha zotria.
E kupton? Ndenja dhe Prime ja pesor tjera dhe mezi po prisja me heq kostumin. Dhe nuk kam pyet as për kamera as për asnjë gjë, se për shkak të profesionit, gjvishemi gjithkund ne, si kështu këtë punë kemi. Dhe kam shku direkt te krevati, ishin fikur dritat dhe kam heq të parën, pa heq xhaketën, kam heq pantallonat. Dhe e ke aty, i kam heq edhe kam pas një plasa. Dhe kalon zonja, tha brek të shohim ne ty dhe bëri këtë batut. E vazhdum pak deri te koridori dhe unë e kam lënë pse nuk e marrim më mirë. E kam lënë si bisedë. Në atë moment e kam lënë, nuk është bë mos si bisedë. Dhe është përdor, stop. Është përdor mas 3 javë. Po pra. Po prit pra jo atë ditë. E përdori ajo. Është përdor mas 3 javë. Ajo më tha mua të gjë. Se di fare se ka vënë te llallin. Po lere ma çka ka bëj, un po them raport. Po tani na dëgjoni që të kemi parë mbi. O motor, un po them s'kam bërë unë gjë. Un po them s'kam bërë unë gjë, çka bërë është pisi tjetër. Për ta mbyllur që dalim nga emisioni Po jo, Dedës. desha më thën fal. Desha më thën nuk është e lehtë që për 3 ditë me prodhu gjëra që ne të flasim sot. Këtu qëndroj me ty edhe të rinë kratë. Edhe unë dakord. Do ishte e shtirur pastaj. Është shumë herët për me pa a ka big apo s'ka big, dhe shumë herët për me thonë që ja vlen me pa apo s'ja vlen me pa. Ne jo më kot jemi mbledh që ta komentojmë sepse nga janë, si më thon, kemi dhe dashamirësinë, po kemi dhe interesin për ta çu deri në fund të gjën. Kështu që love ju gjithëve që na ndiqni, shikojmë në emisionin e radhës, do jemi gjithmonë një ditë para Prime-it. Domethënë do t'i paraprim atyre që mund të ndodhin nesër me Prime. Sipas mënyrës tonë dhe në formën më të sinqertë. Faleminderit gjithëve, shikojmë. Ciao.